Gati nuk duke të jetë. Por shkollën fillore Dardania të kryeqytetit, kështu në renovim, do ta gjej edhe një shtatori kur pritet të nis viti i ri shkollor. Megjithatë, kjo nuk do të jetë pengesë për nisjen e mësimit. Për klasës para fillore deri klasën e 9 do të fillojë në sistem me 3 ndryrime. Klasët e dytë dhe të tretë vitin e kaluar kanë qenë në shkollën Xhamal Mustafa. Besoj që këta 6 muaj në dimëj të fillojnë mësimit në procedurën e njëjtë dhe metodat e njëjta të punës. Do sa nga 15 tetori presën fillimin e shfrytëzimit të aneksit të ri. Këso punë po bëhen edhe në shkollën e mesme Gjinga Zulli të Prishtinës. Investimi këtu ka nisur më 4 gusht dhe ende nuk dihet nëse do të kryhet deri në fund të muajit. Në qofë se arrim që t'i bojmë 35 klasë të gaqme, dhe më honë ne do t'jesim në shkollë këtu, do të fillojmë me 2 ndryrime. Në qofë se nuk mërim, duhet në shumë një variant që ne për shembull klasë të 12-a më qenë në shkollë tjetër ku është mësimi vetëm me një ndrim. Renovim po bëhet edhe në 3 shkolla të tjera në Gjergj Fishta, Meto Bajraktari e Naim Frashëri. Drejtoria e arsimit i ka thënë Klan Kosovës se punimet në këto institucione kanë nisur me vonesë për shkak të grevës së vitit të kaluar e që shtyu përfundimin e procesit mësimor deri në muajin korrekt të këtij viti. Mirë po drejtoresha Besjan Musmurati pohoi se janë duke përshpejtuar renovimin dhe nëse nuk përfundon, atëherë do të bëjnë zgjidhje që mësimi mos të shtyhet.